Kjo që po shihni është një situatë pak e zakont që është krijuar mëngjesin e kësaj të njëjtë në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës. Siç e shihni, këta qytetar kanë kaluar natën në kufi ose në pritje në rrugë për të bërë testin e tamponit në një radhë që i kalon 10 kilometra. Situata u paraqit edhe më e rënduar në mesditë, pasi pala greke vendosi pezullimin e punës. Qytetarët të revoltuar dhe të pashpresë nuk u tërhoqën, por thanë se do të vazhdojnë të presin, edhe pse kaluan natën jashtë e janë të lodhur. Mos e diskuto, fare. Hiç, edhe nesër jo njëherë, një lloj dëmi. Nuk e di ç'a bëhet njëherë këtu. As pse si lajmërojnë në televizor që kështu është gjendja, mos të niseshim nga shtëpia. Po shiko ku vaj Tirana, në Gjirokastër. Që kërë është me pasit kuvizuara, i kërkuam policis që të nga dhe jonde, që të kalorën se fëmija tani, përkese tani shumë në djelë, përson kris. Dhe duhet i kisi smenë. Për shkak të masave të marra nga autoritetet greke në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës, kalimi është i mundur vetëm gjatë ditës, pasi në orën 22 deri në 6 të mëngjesit, trau ulet dhe askush nuk mund të kaloj. Procedura e marrjes së tamponit është gjithashtu një arsye trafiku të krijuar në këtë pikë kalimi. Për të kaluar në shtetin fqinj, lëvizja është e lejuar vetëm për shtetasit grek, të huajt me lejë qëndrimi greke dhe minoritarët me kartë përkatëse. Autoritetet kanë bërë me dije gjithashtu se duke nisur nga 17 gushti. Shtetasit që hynë në Greqi në përmjet pikave të kalimit të kufirit të Kakavijës dhe Kapshticës do të karantinohen për 7 ditë.